paraditë dalin fakte të cilat vërtetojnë se si Edi Rama dhe banda e tij blen, manipuluan e vodhën zgjedhjet e 25 prillit. Për të gjitha denoncimet që ne kemi bërë publikisht në policinë e shtetit apo prokurori dhe SPAK, ende këto organe nuk kanë folur. Drejtuesit e institucioneve shtetërore, duke thyer kodin zgjedhor, kanë abuzuar me detyrën e tyre shtetërore dhe me fondet e buxhetit të shtetit për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve dhe për të manipuluar votën e tyre. Rasti i dëmshpërblimeve të tërmetit është rasti më flagrant për të cilin prokuroria dhe SPAK ende nuk kanë folur. Qeveria ka përdorur pak ditë përpara zgjedhjeve miliona euro të buxhetit të shtetit, të taksave të shqiptarëve për të bler votën e qytetarëve në zonat e prekura nga tërmeti. Vetëm në këto zona, qeveria ka shpërndar 40 milion euro dhe në mënyrë fiktive ka rritur faturën e dëmeve të shkaktuara në banesa me qëllim blerjen e votës. Banesa të kategorizuara më parë si DS1 u rivlerësuan në DS2, ato DS2 u rivlerësuan në DS3 e kështu me radhë. Vetëm gjatë javës zgjedhore, në bashkinë e Durrësit u shpërndan 6 milion euro para për dëmet e tërmetit, 10 herë më shumë se sa janë shpërndar në këtë bashki prej më shumë se një viti. E njëjta strategji e përdorimit të institucioneve shtetërore për të influencuar dhe bler votën e qytetarëve u përdor në datën 24 prill me rimbursimin e naftës për fermerët, ku dyert e drejtorisë së bujqësisë Fier e Vlorë u hapën ditën e shtunë gjatë heshtjes zgjedhore për të shpërndar tolona nafte për fermerët. Po ashtu, ditë pas dite, do të dalin fakte të reja se si u rrit numri të punësuarve në administrat me punësime fiktive dhe mbi struktur. Po ashtu, do të dalin fakte se si kërcënoheshin punonjësit e administratës shtetërore për të votuar Partinë Socialiste. Grupi ynë i juristëve vazhdon punën e ti për të mbledhur të gjithë faktet e për të dorëzuar ato pranë institucioneve të drejtësisë. Me këtë rast, inkurajojmë të gjithë qytetarët, të cilët kanë informacion mbi blerjen e votës dhe të përdorimit të institucioneve shtetërore që të denoncojnë. Vetëm kështu do të kemi mundësinë për të rivendosur demokracinë në Shqipëri. Edi Rama nuk i ka fituar zgjedhjet, ai i bleu ato, por sërish nuk ja doli. Faleminderit.